Reform për politik bërjen dhe dokument kryesor orientues ka rëshi rinis, po cilësohet të jetë strategia shtetërore për rini për vitet 2024-2032. Gjatë prezentimit të procesit hartues si dhe planit të veprimit për 2 vjet, Kryeministri Albin Kurti tha se në qendër do të jetë i riu. Strategia shtetërore për rini do të jetë dokumenti kryesor orientues afatgjatë për qeverinë karshi rinis, ku secila ministri dhe institucion pritet të përcaktoj rolin e vetë. Përveçse strategji që na orienton drejt zhvillimit, do të jetë edhe një mjet reforme për politikë bërje ndërsektoriale karshi rinis. Në prezantimin e procesit hartues të strategjisë shtetërore për rini, Kryeministri tha se planifikimi i së ardhmës po bëhet me të rinjtë. Strategjia për rini është bërë në bashkëpunim me zyrën e OKB-s në Kosovë. Kam përshtypje shumë të mira për këtë dokument dhe gjithashtu se si e keni artikuluar në këtë mënyrë shumë konstruktive për zgjidhje për situatën e të rinjve që janë në Kosovë, nevojat e tyre dhe shpresën që e kanë. Strategjia shtetërore për rini ka për synim për mirësimin e situatës të rinjve të grup moshave 15-24 vjeç. I riu i cili kërkon punë, kërkon siguri, kërkon mirëqenje dhe drejtësi, si dhe janë institucionet tona që kërkojnë vizion dhe qëndrueshmëri. Strategjia është menduar pikërisht për këtë qëllim, na tregoj shtegun drejt zhvillimit të qëndrueshëm për të gjithë të rinjtë tonë. Strategjia mes tjerash synon edhe nxitjen e bashkëpunimit ndërmjet organizatave rinore, si dhe ndërmjet organizmave qendror dhe atyre komunal.